Shikues të nderuar të emisionit ton Kandili i Ditorisë, ju urojmë një mirëseardhje të përzemërt në emisionin ton të radhës, duke ju përshëndetur me përshëndetjen më të bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe bekimet dhe gjitha të mirët Allah qofshin mbi juve ku do që jeni. Siç e keni po edhe në reklamdat më herët, sonte si çdo të shtunë kemi prap Hoxhën Bashkim Aliu në emisionin ton pra Kandili i Ditorisë, e temën të cilën do ta diskutojmë sonte bashkë me Hoxhën është besimi produktiv. Hoxhë Efendi, mirë se erdhe, selamu alejkum dhe një. Wa aleikum selam, mirë se ju gjeta, përshëndetje nga Zvicra për ju që në Londër dhe gjithë vëllezërit dhe motrat të cilët janë duke na ndjekur në këto momente. Faleminderit që edhe këtë javë jenë emisionin ton, pra Kandili i Ditorisë, shpresoj që do të kalojmë mirë sonte. Për mund t'ja fillojsh është të ligjëratës tonë, të cilën e ke përzgjedhur, dhe ju informoj edhe juve shikues po isha duke thonë se ju informoj edhe juve shikues që po na përzgjedhni drejt për drejt nga Facebooku, nga TikToku dhe nga YouTube, se emisionin mund ta ndiqni edhe përmes live-it tim pra në TikTok, shpëtim Sjarina 335, dhe mund të inkuadroheni nëpërmjet Messengerit tim shpëtim Sjarina, por edhe mund të inkuadroheni edhe drejt për drejt në TikTok këtu. Përndryshe mund të shkruani komentet e juaja edhe në faqen time të Facebookut, të profilit tim të Facebookut, shpëtim Sjarina, dhe aty do të na dalin komentet drejt për drejti. Mund t'i bëni pyetjet pasi që Hoxha nderuar Bashkim Aliu ta përfundon ligjëratën e tij. Atëherë pa humbur kohë, japim fjalën Hoxhës. Hoxha më dhe mund vazhdosh tani. Po, bismillah edhe një herë, pra bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falënderimet dhe lavdërimet e sinqerta i takojnë të Madhit Allah xhalla shanuhu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Edhe një herë, assalamu alaikum për ju atje në studio dhe gjithë vëllezërit dhe motrat të cilët janë duke na ndjekur në këto momente. Wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Realisht, diskutimi i sonëm ka të bëjë me besimin. Në fakt, me thelbin e besimit, dhe për atë se si duhet të kuptohet besimi dhe në çka aludon besimi. Kjo nga se shpesh herë ne dëgjojmë prej njerëzve se besimin e kuptojnë thjesht vetëm si një informat se ka Zot. Kjo është, sipas shumë njerëzve, ky është besimi. Thjesht informata të kesh një të dhënë se ka Zot. Por, a është kjo ajo që kërkon besimin në fakt? Nëse kthehemi në ajetet kuranore dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se besimi është, thelbi i besimit është diçka shumë më tepër se thjesht kaq. Është ai i cili na i jep kuptim jetës, na udhëzon, na hap rrugën, na tregon rrugën ka duhet të ecim, na e konsolidon jetën tonë në këtë botë, në çdo pore të saj. Do të thotë, nuk është thjesht një informacion, por është reflektim në çdo sferë të jetës. Dhe vetëm besimi i kuptuar kështu, pra i cili prodhon efekte në jetën tonë, është ai besim të cilin ne duhet ta kemi parasysh realisht. Dhe ummeti islam, kur do ta kuptoj kështu besimin, realisht do të ketë edhe përparim në të gjitha sferat e jetës. Nuk do ta kuptoj besimin si diçka statike, por si diçka gjallë, diçka që jep
frute, pra produktiv që është, që prodhon diçka në jetën tonë. Dhe nëse kthehemi pra në konceptin e besimit realisht në Islam, do të shohim se pikërisht këtë e ka aluduar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Normalisht, kush thot se i besoj Allahut dhe pejgamberit të tij, konsiderohet se beson. Por efekti i besimit në jetë, pra, duhet të jetë ajo që ndriçon. Kjo e dini si është. Nëse ti, për shembull, futesh në një rrugë, në fakt, ku ecin edhe veturat, ku lëvizin edhe veturat, dhe ti futesh me një biçikletë, por nuk ka drita tjera në atë rrugë. Drita e biçikletës sa është? Sa, do me thonë, e vogël. Atë sa i bën dritë, të bën dritë, ty ta shosh rrugën për shpejtësinë e biçikletës. Por, nëse ti ke një veturë, do ta shohësh se dritat e veturës janë shumë më të mëdha. Por nëse ke një, për shembull, një autobus ose kamion e kështu me radhë, do të shohësh se dritat e atyre janë edhe shumë më të mëdha. Kështu duhet të kuptohet faktikisht pra besimi. Ajo që e ndriçon sa më tepër jetën tonë. Nëse kthehemi në mënyrën se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shpjeguar besimin, do të shohim se koncepti i tij për besimin në fakt është koncept produktiv. Besim i cili jep fryte, nuk është një dru i cili nuk bën fryte. Jo, besimi është një pemë e cila bën fryte. Por atë edhe dietarët kur kanë shkruar libra në të shumtën e rasteve i kanë titulluar Themeratul Iman. Do të thotë frytet e besimit. Pra besimi produktiv, ai i cili prodhon, ai i cili gjeneron, ai i cili jep diçka pra në jetën tonë. Dhe në këtë drejtim edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu e ka konceptuar besimin, me qëllim që ne me besim në çdo sferë të jetës tonë të reflektojmë. Në fakt, besimi të jetë ai i cili do ta udhëzoje veprimtarinë tonë në çdo fushë. Kështu, kjo pra që e ka sallallahu alaihi wasallam. Të ndalemi në disa thënie të pejgamberit për ta kuptuar besimin produktiv. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jashtëzakonisht bukur këtë e ka përkufizuar në një thënie të tij kur thot besimi ka 70 e disa deg. Pra shikoni, vet ai e ka ndar besimin në deg. Vet ai ka treguar se besimi ka shkallë. Vet ai ka treguar se besimi reflekton në jetën tonë, në çdo pore të jetës tonë. Pra besimi ka disa deg. Edhe thot, më e larta është shahadetu en la ilahe illallah. Më e larta është dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Në fakt, pra, kjo është edhe çelësi. Pa këtë nuk mund të futesh në besim. Kjo është e para dhe më e madhja, thelbësorja, fundamenti, baza. Por, pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, wa adnaha, por më e ulta. Pra, shikoni, kemi më të lartën dhe kemi më të ultën. Që do të edhe ndërmjet këtyre dy shkallëve ka shkallë tjera, ka deg tjera. Imatatul edha anit tarik, largimi i pengesave prej rruge. Shikoni do të thot, edhe kjo pjesë e besimit, edhe kjo është deg e besimit, çka largimi i pengesave prej rruge. Po ashtu më ndë thot, wal haya'u, po edhe turpi është shu'abetun min shu'abil iman, është deg prej degve të besimit. Pra, çfarë ndërlidhje ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? E tash, më e larta është çka? Është dëshmia shahadeti. Më e ulta është largimi pengesave nga rruga. Do të thot, çështja e ekologjisë
e ka lidhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe çështjen e ekologjisë me çështjen e besimit. Do të thotë të largosh pengesat nga rruga, ta pastrosh ambientin, mos hudhish mbeturina në rrugë, është një prej degëve të besimit. Pra rezulton, ai veprimi it rezulton nga besimi it që e ke ti. Dhe vetëm këtu sa përsithon, do me thonë në parantez, sot apo në këtë kohë jemi duke i ndjekur për shembull zgjedhjet lokale edhe në Kosovë edhe në Maqedoninë e Veriut. Nëse i dëgjon kandidatët, do të shohësh se problemi kryesor çka është? Problemi kryesor i tyre është pra problemi me bërllokun, me mbeturinat, me deponit e egra. Do të thotë, paramendoni, në shekullin e 21 ende akoma pra nuk kemi arritur ta pastrojmë këtë çështje. Vetëm ndiqni, do të thotë, debatet. Dhe si urgjent, si çështje urgjente të kandidatët që janë në garë, e paraqesin çështjen e mbeturinave. Shikoni, sikur besimtari, do të thotë, ta kish kuptuar tamam besimin si duhet. Dhe ai besim të ish produktiv që gjeneron në jetën e tij, reflekton dritë, ka fruta. Ne, si besimtar, këtë problem nuk do duhet ta kishim pasur në shoqëritë tona, në vendet tona, në fshatrat dhe në qytetet tona. Nuk do të duhej të ballafaqohemi me këtë problem. Pse? Sepse thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra edhe kjo është pjesë e besimit. Pra, më e larta është dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe më e ulta është çka? Largimi i mbeturinave prej rruge, largimi i pengesave prej rruge. Pra, besimi nuk është thjesht thuash se une kam thënë një herë la ilaha illallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe Muhamedi është i dërguari i Allahut dhe u kri puna. Pastaj çka? A reflekton kjo në jetën tënde? Si reflekton kjo në jetën tënde? Shikoni, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë ka lidhur dy gjëra shumë të rëndësishme. Aspektin teorik mund të themi, pra të deklarosh ti se e beson Allahun, dhe menjëherë ka kaluar në aspektin praktik. Por çfarë prakse? Praktik do të thotë që lidhet me gjithë shoqërinë. E ka përmend largimin e mbeturinave, pengesave prej rruge. Pengesave prej rruge. Ku aty bën pjesë a priori mbeturinat. Që do të thotë se, sikur muslimanët ta kuptojnë si duhet besimin, nuk do ta kishin edhe në shekullin e 21 problem çështjen e mbeturinave dhe higjienën apo ekologjin. Kjo, për më tepër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë çështje e ka lidhur pra me besimin, dhe ka thënë se besimi është pra 7 vjetë disa deg, nuk pas ka një deg besimi vetëm. Pas ka 7 vjetë disa deg. Dhe më e larta është dëshmia, nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Dhe më e ulta është largimi pengesave nga rruga, e thot po edhe turpi është një prej degve të besimit. Pra besimi është ai cili jep produkte, jep frute, jep prodhim jetën e besimtarit. Dhe nëse besimtari dëshiron të sheh veten e vetes se në çfarë niveli të besimit është, le ta sheh çka prodhon besimi në jetën e tij, çfarë produkti jep. Edhe jo në çdo sferë të fushës pra. Dhe kur themi këtë pra, kjo reflekton në çdo sferë të fushës. Ai që është profesionist në një fushë, le ta sheh besimi çka prodhon fushën atij, çka prodhon për mjekun, çka prodhon për juristin, çka prodhon për inxhinierin, çka prodhon për arsimtarin, çka prodhon për imamin, për hoxhën, çka prodhon për punëtorin e thjesht e kështu me radhë, çka prodhon për politikanin, çka prodhon për kryetarin e komunës, çka prodhon për këshillin komunal,
çka prodhon për deputetën në parlament, çka prodhon për ministrat. Pra, çka prodhon besimi për ty si njeri në jetën tënde? Sepse këtë këto fusha ai përfshin. Kështu e ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Fut këtu edhe ekologjinë, pra largimin e pengesave nga rruga, që realisht i tangon kryetarët e komunave, ministrat, veçarisht e ekologjisë edhe të tjerëve. Do të thotë se ai që është besimtar si duhet, ai edhe e kryen punën e vet si duhet. Dhe ne do të kishim dashur kur themi që besimtar të jenë ata që marrin pozita në shtet ose diku tjetër. Pikrisht e kemi këtë, sa ai do të punon. Ai nuk e le bërllokun të grumbullohet, nuk le deponi të egra, pse besimi nuk ja lejon atij. Pse deke besimit është pastërtia. Po nga ana tjetër edhe populli, masa, nuk shkon të hudhe, do të thotë mbeturina dhe nxjerrë pengesa në rrugë. Pse? Sepse largimi pengesave prej rrugë është pjesë e besimit, është si e ka përmendur edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra dek prej dekëve të besimit. Shikoni pra, kështu e ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por jo vetëm kjo, ka edhe shumë hadithe tjera. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam produktin e besimit e pasqiron edhe në fjalë. Do me thonë në raportet tona me tjerët kur është në pjekje fjala, çfarë fjalori përdorim, çfarë fjalësh përdorim, si komunikojmë me ata e kështu me radhë. Shikoni si e ka paraqit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, o le të flet mirë, o le të hesht. Pra njërën prej këto. Shikoni pra kush e beson Allahun. Këtë çështje e ka lidhur me besimin. Do të thotë, besimi reflekton edhe në fjalët tona. Pra disa pjesin se kur është kampanja zgjedhore, a bën të rejnë se zgjedhje janë. A më kupton, a bën diçka të rejnë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, o le të flet mirë, o le të hesht. Edhe mandej, po ashtu drejt për drejt me këtë thot, në zemrën e një besimtari nuk bashkohet imani edhe rrena. Ajo është e kundërta e imanit. Shikoni pra, do të thot, jo, fjala e besimtarit duhet të jetë e koordinuar me besimin. Duhet të jetë e orientuar dhe kanalizuar sipas asaj që thot besimi. Duhet të ecë në binaret e besimit. A janë zgjedhje, a është kampanjë zgjedhore, a para zgjedhora, çka të jetë. Pra besimtari i ka disa rregulla të cilave duhet tu përmbahet. Pse? Sepse këtë e ka për qëllim besimi. Besimi reflekton edhe në fjalë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, o let flet mirë, ose për ndryshe let hesht. Do të thot, sikur ne jemi besimtar si duhet, shumë probleme të cilat dalin si rezultat i fjalëve tona të pamatura, i komunikimit ton jo dinjitos, jo të duhur, do të ishin pastruar realisht. Pse? Sepse besimi reflekton edhe në fjalët tona, në vokabularin ton, në komunikimin ton me njerëz. Do të thotë, nuk është besim vetëm të thuash i besova Allahut edhe u kri, mandej çka? Shaj, fyej, gënjej, shpif, këto nuk shkojnë. Besimi është ai që nxjerr produkt, prodhim në jetën tënde. Dhe këtë prodhim e nxjerr përmes gjuhës, një prej formave pra. Një prej kanaleve të tij është edhe gjuha. Dhe kur e shen një njeri që ka fjalë me të vërtet fjalor të matur, nuk është i ashpër, nuk është vulgar, nuk përdor fjalë të liga, ta di se ai është në një nivel të lartë të besimit. Dhe ai ka kuptuar fakt pra konceptin e besimit. Po ashtu mandej shkrim më të tjerë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij, si e ka paraqitur besimin produktiv. Do të thotë, besimi është ai i cili i rregullon raportet tona edhe me fqinjët, edhe me njerëzit e tjerë. Shikoni në një hadith ka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, thot, le ta respektoj mikun e tij. Ati cili i vjen mik, do të thot, edhe në marrëdhëniet ndër njerëzore, në atë që ndoshta dikush thot nuk i duket shumë punë e madhe, kërkon besimi që ti ta respektosh atë. Kur të vjen në shtëpi, pra le ta nderoj mikun e vet, le ta nderoj atë që i ka ardhur. E tash pra, në këtë kohë është me rëndësi të përmendet se duhet shihet çfarë mund të konsiderohet jo respekt. Pse e them këtë? Shikoni, tash si zakonisht njerëzit do të thotë jetojmë në një kohë të digitalizimit. Në një kohë ku çdo njeri e ka në xhepin e vet apo në dorën e vet edhe telefonin, celularin dhe mund do të thotë e përdor ato për shumë gjëra. Kështu që nëse të vjen miku dhe ai ka ardhur që të shet, që të bisedoj me ty, kujdes, sepse është edhe mangësi besimi nëse ti e nxjerr telefonin dhe gjithkohon ati i thua me një fjalë shko. Kjo është një shenjë si jo respekt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, le ta respektoj kush beson Allahun, le ta respektoj pra mikun e tij. Pra nëse është kjo edhe miku yt, se mund dikush mos jetë problem për të, por atëre pse ka ardhur edhe ai. Nëse kjo është shenjë jo respekti ndaj tij, atëherë duhet të jesh i kujdesshëm, nuk duhet ta bësh ato, sepse ai mund ta kuptojë se ti nuk e mirëpret dhe dëshiron që ai të shkojë. Pra edhe në këtë drejtim. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam besimin e ka paraqitur si udhërëfyes të raporteve tona edhe me fqinjet dhe vëmendjes tonë që e kemi ne, që duhet ta kemi ne realisht edhe për fqinjet. Thot në një thënie të tij, nuk është besimtar i mirë, i kompletuar, ai i cili bjerë të flej në shtëpinë e tij i ngopur, ndërka që fqiu i ty është pra i uritur. Shikoni, nuk është besimtar i kompletuar. Do të thotë, edhe kjo ka të bëjë me besimi. Pra besimi jep fruta, jep efekt, reflekton, ka impakt, gjeneron edhe në raportet tona me njerëzit e tjerë, konkretisht me fqinjet. Në një hadith tjetër thot, nuk është besimtar i denj ai nga i cili nuk është rahat fqinju i tij. Pra për raportet ndërfqinësore, do të thot, shikoni, nuk është vetëm një sferë ku besimi reflekton. Ka shumë sfera. Dhe krejt këto janë rezultat i bindjes tonë dhe besimit tonë. Dhe në çfarë niveli ne do të jemi në këto raportet tona me fqinjet tonë, me humanizmin e kështu me radhë, në fakt është tregues se në çfarë niveli të besimit jemi ne. Dhe ky është pra besimi i cili shihet në çdo sferë të jetës së besimtarit. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa herë këtë çështje e ka shprehur edhe duke thonë edhe nuk është në rrugën tonë ai i cili vepron ndryshe. Pra, të mos jesh në rrugën atij do të thotë kesh problem me të kuptuarit e besimit. Edhe thot kush në një hadith që transmetohet prej tij thot pra kush nuk i respekton pleqet tanë dhe nuk i mëshiron të vegjlit tanë, ai nuk është prej nesh. Kjo nuk është prej nesh, e ka për qëllim nuk ec në rrugën si duhet, në rrugën në të cilën ecim ne. Pra, ai nuk e ka kuptuar akoma besimin si duhet. Do të thot, edhe kjo pjesë respekti i pleqve dhe mëshirimi i të vegjelve është pjesë e besimit.
është reflektim i besimit, është sinonim i besimit të kompletuar. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu flet edhe thot se kur të shihni dikën se viziton, e frekuenton xhamin, dëshmoni për atë me besim, se është besimtar, do të thotë besimi i vërtet reflekton në kryerjen e obligimeve fetare, në zbatimin e asaj që ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu, në faljen e namazit dhe kushteve tjera të islamit, dhe po ashtu edhe në frekuentimin e xhamisë, pra namazit me xhamat. Shikoni, reflekton në raportet tona me Zotin, reflekton në raportet tona me vetveten, reflekton në raportet tona me njerëzit e tjerë, reflekton në çdo, por edhe në çdo sferë të jetës tonë. Pra ky është besimi. Bile Allahu xhaleshanuhu kur kërkon në Kur'anin famlar ku na drejtohet, qoftë për agjerimin për shembull, ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, o ju të cilët keni besuar, ju është bërë juve obligim agjerimi. Tash pse e potencon besimin? Sepse ai që e beson Allahun, ai agjeron. Ai i cili nuk e beson Allahun, nuk agjeron. Do të thotë besimi në këtë rast reflekton pra edhe në çështjen e zbatimit të parimeve fetare. Pra besimi i kompletuar flasit. Po këtë ka shpreh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa herë edhe me atë se musliman i vërtet është. Do të thotë kështu, el muslimu men salima el muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musliman i vërtet është ai nga dora dhe gjuha e të cilit janë rahat, janë të qetë muslimanët e tjerë. Edhe kjo ka të bëjë faktikisht me besimin. Pa marrë parasysh se përmendet nocioni musliman, pra musliman i vërtet është ai i cili ka besim të kompletuar, në fakt. Shikoni, ai nga dora dhe gjuha e të cilit janë të sigurt muslimanët e tjerë. Do të thotë, shikoni se çfarë rumbullaksimi, çfarë përkufizimi të besimit ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe krejt kjo pra na çon në përfundimin se ajo që kërkohet, besimi që kërkohet duhet të jetë besim produktiv realisht. Dhe shumicën e krizave ne që i kemi si musliman, shumicën e problemeve me të cilat ballafaqohemi ne si musliman, gjendja, stagnacioni, prapambetja që shihet në shumë vende muslimane, nuk mund të thuhet se është e ndarë nga kriza e besimit. Realisht ka krizë besimi. Realisht ka mos kuptim të thelbit, esencës dhe përkufizimit të drejtë të besimit. Kjo është rezultat, është produkt edhe i kësaj. Nuk mund në një vend, për shembull, muslimanët të luftojnë njëri me tjetrin nëse ata e kanë kuptuar besimin si duhet. Por kur shet gjëra të këtilla, dije se kanë problem, nëse mund të shprehemi ashtu, në kuptimin e drejtë të besimit. Nuk themi se ata nuk janë besimtar, por në kuptimin e drejtë të besimit. Nuk janë në nivelet e larta, se pejgamberi e ka thënë pra, ka 70 disa dek, më e larta dhe më e ulta. Tash do të thotë, në mes atyre ka. Pra, krizat në përgjithësi me të cilat ne ballafaqohemi janë a priori krizë cilat dhe nga të kuptuarit e besimit. Sikur besimtarët ta kuptojnë besimin drejt dhe këtë besim kuptim produktiv, ashtu siç ne e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besoni se ne shumë gjëra nuk do t'i kishim sot prezente në mesin tonë. Shumë dukuri negative nuk do të ishin. Shumë probleme nuk do të ishin. Dhe shumë mangësi dhe të meta dhe që është pra më e turshme edhe gjendja edhe në shoqëritë tona që shihet nuk do të ishin prezente. Dhe si rezultat i besimit ne do të arrinim t'i evitojmë shumë nga këto mangësi. Por pikrisht
Pikërisht pra, mos kuptimi i besimit produktiv, por thjesht si diçka se unë e besoj Allahun edhe u kri, edhe mandej vetëm Bajram që e fal Bajramin, mandej kjo pra sjell probleme edhe në sfera tjera edhe në fusha tjera. Unë me kaq do të kisha përfunduar realisht se kjo temë nuk përfundon me kaq, por duke lënë hapësirë tash ose nëse keni ju nëse ka ndonjë pjeqë ose eventualisht të hapim diskutimin për temën në fjalë. Allah është përloft, o që më ndi për këtë ligjërim, por para se me shkudët tek rubrika e pyetjeve, mundësisht kisha kërku nëse nuk prish punë me dal një herë nga streami, pastaj me u fut prap me qëllim që do të ndoshta kamera do të rregullohet këtu se puna është ndalë komplet kamera jote. Besoj që nëse largohesh një herë dhe kthehesh prap do të rregullohet. Mendoj nëse ndihet zani inshallah të vazhdojmë sepse ai do të mirte pak kohë një gjë e tillë, thon. Atëherë në rregull, pra mos je dakord që të vazhdosh kështu, atëherë unë po shkojmë pra me pyetjen e parë që në ka orë këtu një prej komentuesve nga TikTok-u thotë shpëtim të si duhet me kuptu një njeri që Allahu e ka udhëzuar. Si mendon që Allahu e ka udhëzuar? Si në çfarë aspekti ta kuptoj ai atë njeri? Po pyetja kështu është si me kuptu një njeri që me të vërtet Allahu e ka udhëzuar atë. Aha. Nëse mendon se si të arish ta identifikosh dikant se ky njeri është udhëzuar në rrugë të drejtë, Allahu e ka udhëzuar, ajo shihet nga veprat e tij. Pra veprat janë ato që flasin për atë se është i udhëzuar apo jo, se ne brendin nuk e dim, në fakt. Brendin nuk e dim, por e dim vetëm atë që e shohim nga veprat. Për atë nëse ai njeri pra ka një sjellje të mirë, ka një imazh të mirë, i zbaton urdhat e Allahu xhaleshanuhu dhe në komunikim me palët, shifet një gjë e tillë, atëherë ajo është besimtar i mirë i udhëzuar inshallah. Pra nga veprat dhe praktika e tij, nga sjellja e tij ne mund të konstatojmë haptazi se nuk e dim në atë çka ka fshehur asgjë në vetën e vetë, nuk e dim çka ka, por haptazi atë që e bën mund të themi se ky njeri në shikimin ton është i udhëzuar. Mirë, atëherë ju informoj gjithë juve shikuesve që po na përcjellin nëpërmjet portaleve të ndryshme. Ata që na ndjekun nga TikToku, nëse dojnë me ardhme me bën një pyetje me mikrofon, atëherë jeni të informuar se përveç asaj që jeni në transmetim këtu në TikTok, por po ndëgjoni edhe nëpërmjet 3 kanale të ndryshme në YouTube, në 2 kanale pra të Radio Editoria Islam edhe të kanali im Shpëtim Sjarina në YouTube, kurse në Facebook jemi tek profili im Shpëtim Sjarina, por gjithashtu në njëjtën kohë sapo kuptoj unë jemi edhe nga profili i Hoxhës pra Dr. Bashkim Aliu. Kështu që për momentin paneli TikTokut është gjithashtu i lidhur edhe me rrjetet e tjera sociale, nëse doni me bën ndonjë pyetje, jeni të mirë se ardhur mund të vini në mikrofon dhe të bëni pyetjen, por ndjeha vetëm dhe të moralisht përgjegjës se ju informoj se jeni edhe në kanalet e tjera duke transmetuar. Përndryshe do të shkojmë me disa pyetje që i kam klasifikuar unë këtu lidhur me temën ose vendi, dhe i kam ndarë në 4 kategori të pyetjet, pra pyetjet rreth kuptimit dhe thelbin e besimit produktiv, pyetjet rreth për ndikimin personal dhe shoqëror, për edukim dhe praktik, dhe pyetjet për reflektim dhe udhëzim. Po shkojmë mas pari me pyetjen që ka të bëjë lidhur me temën, mirë po që kategorizohet në atë të reflektimit dhe udhëzimit. Nëse një besimtar do të donte të fillonte sot udhëtimin drejt besimit produktiv,
cilat do të ishin të hapa praktik që ti si bashkim do t'i rekomandonte ti? Do të thotë kjo, shikoni, nuk ka këtu që të mund të thuash se diçka është e rendit parë dhe e rendit ditë. Çdo gjë është e rendit parë në çështjen e besimit. Dhe në këtë drejtim, në çdo pore të jetës së tij, në çdo moment të jetës së tij, ku ai të udhëzohet, faktikisht me çka ai të ketë të bëj, duhet ta tregoj besimin e vet. Qoftë kur vjen koha namazit ta fal namazin, qoftë kur është në raport me njerëzit e tjerë të cilët mirë me ta, qoftë kur flet mos gënjeje, qoftë kur ka ndonjë kontest me dika, për shembull, ta tregoje besimin e vet, mos i boje padrejtësi askujt, mos flase keq për njerëzit, do të thotë në çdo fush ai duhet ta bëj këtë. Normalisht se çdo herë fillohet me atë që është e obligueshme, pra me obligimet fetare. Por pastaj edhe në raport me njerëzit këtë ai duhet ta zbatoj. Nuk duhet të kuptohet se njerë për shembull do të filloj unë me obligimet fetare e pastaj me gjëra tjera. Jo, nëse unë për shembull kam dikush më pyet diçka. Nuk mund të them unë se shiko unë tash kam nis si besimtar për këtë çështjen atë flas drejt a mos flas drejt e kam lënë për më vonë pak. Njëherë të mire me gjëra tjera. Jo, nuk është ashtu. Duhet me njëherë në çdo sferë të jetës tënde këtë të zbatosh. Nëse për shembull njeriu ka bërë disa veprime të këqija, duhet të largohet, duhet të pendohet. Nëse ka gënjur, nëse ka mashtruar, nëse ka bërë hile në tregti, për shembull është tregtar, ai me njëherë duhet ta lënë atë. Nëse e shef vetën e vetë se do të udhëzohet në besim, me njëherë do të thotë të gjitha këto gjëra duhet ti lën edhe të niset të ecë në rrugën e besimit ashtu si i ka hije. Pra në çdo moment të jetës së tij, në çdo sferë të jetës së tij dhe në çdo veprim që e bën. Shkoj me një pyetje që na ka ardhur në komente, është do thotë shumë bukur na shpjegon i nderori doktor Bashkimi, pajtohem 101%. Të gjitha që numëroj rreth imanit dhe lidhja me jetën reale është të saktë. Mirë po, që ja që rrethonat e krijuara nga armiqt për ta paraqitur imanin pa vlerë, ka lënë gjurmë tek popullata. Kur mundohesh të praktikon shembull nga imani në shoqëri, në shkollë, në politikë, në shkencë e tjera, atëherë po ka kundërshtime mjerisht. Pse vëlla nuk dojnë të kuptojnë, pse refuzojnë të pranojnë dobinë e imanit. Në shkollë thonë jo, sepse nuk dojnë nxënësit të bëhen me iman. Në politikë nuk dojnë islam politik. Në shkencë thonë shkenca po imani apo islami e tjera. Besoj që e keni të qartë pyetje. Kjo shikoni, kjo është e saktë do të thotë. E vërtetë është se imani luftohet, është luftuar dhe luftohet dhe do të luftohet. Dhe lufta mes imanit, se kur themi imanit pra është e vërteta. Lufta mes imanit dhe gënjeshtrës, të vërtetës dhe të pavërtetës, çdo herë do të jetë prezente. Dhe çdo herë telallët në të kuptim, mbështetësit e të pavërtetës, të padrejtës, të gabuarës, ata do të jenë çdo herë kundër imanit, sepse imani është ai i cili e rrezikon ekzistimin e këtyre dukurive negative me çka ata ushqehen. Por atë edhe në fakt çka kishte për qëllim do të thot edhe shejtani kur nuk i ra në sejdë Ademit alayhis salam. Ishte çështja e mendjemadhësisë, por ajo çka është dobësi e imanit të tij. Ka qenë dobësi e besimit të tij. Mbase ai nuk e ka mohuar se ka Zot. Shikoni, shejtani nuk ka mohuar, nuk ka thënë se s'ka Zot. Ai ja lut Zotit. I ka thonë o Zot, lem ti mu deri në ditën e gjykimit. Por atëherë pse e mallkoi Allahu xhaleshan, sepse ai besimin nuk e kishte kuptuar si duhet. Nuk e kishte kuptuar zbatim i urdhave të Allahu xhaleshanu. Nuk e kishte kuptuar si
të vërtet absolute të cilës duhet t'i nashtrohet. Për atë pra nuk duhet të habitemi, sepse ideatori i të pavërtetës, djalli, vazhdon të jetë prezent edhe sot e kësaj dite, dhe do të jetë deri në fund të sa të ekzistojë kjo botë. Dhe për këtë edhe bie në kundërshtim. Pastaj, shiko, të pavërtetën e ngushton e vërteta. Pra të keqen e ngushton besimi. Dhe besimi është, mund të themi kështu, simbolikisht arma më efikase që mund të luftoj të pavërtetën dhe të keqen, destruktive, negative. Për këtë edhe luftohet besimi. Dhe më e keqja që është se luftohet me në shumë emra dhe në shumë forma. Bile disa herë luftohet në emër të luftimit të prapambeturisë, luftimit të destruktives, luftimit të ekstremizmit, luftimit të shumë gjërave tjera, më kuptoni, dhe promovohet e pavërteta në emër të përparimit, të zhvillimit, të modernizmit e kështu me radhë. Por kjo nuk duhet të habiteni. Kështu ka qenë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dalë me thirrjen e tij, dhe kështu do të jetë, dhe kështu vazhdon të jetë, dhe do të jetë edhe më tutje. Pra sepse besimi është platforma e vërtet e cila do ta ketë çdo herë përballë të keqen edhe gjallin. Dhe ashtu është lut gjalli, o Zot, lem deri në ditën e gjykimit, dhe Allahu xhaleshanu e ka lënë, por i ka thënë ti pra po do të bësh mashtrim ande këndaj, por me përjashtim të robërve të mi të devotshëm, ata të cilët e kam kuptuar besimin si duhet, ata pra ti nuk do të mund t'i mashtrosh. Dhe në fakt kjo lufta që ndodhen dhe kjo përballje që ndodhen, në fakt pra në një mënyrë mund të themi me plot kuptim, me plot të drejtë, se i nxjerr në pa edhe besimtarët e vërtet. Dhe e bën besimtarin e kalit besimtarin e vërtet, dhe e bën të jetë i kënaqur në fakt me besimin e tij, ta shijoj besimin e tij. Ndërkaq, të mendojmë se ndonjëherë do të ndalet kjo përballje mes të vërtetës dhe të pavërtetës, kjo nuk do të ndodhë, do të vazhdoj çdo herë të jetë prezente. O, shpërblet, kemi edhe një selam këtu nga një prindjekse tona, kemi Bishi, dhe selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhe kemi edhe një pyetje tjetër, po nga i njëjti, që thot, çka e pret njeriun pas vdekjes? Njeriun pas vdekjes e pret ajo që ka bërë në këtë botë. Dhe në një nga ligjëratat faktikisht e kemi përmend se kjo botë dhe ajo që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për fundin e botës, parashenjat e fundit të botës, ajo që do të ndodhë në fundin e botës, nuk janë për ta paralizuar njeriun, por janë për ta nxit njeriun të bëjë mirë. Pse? Sepse bota tjetër fitohet në këtë botë. Do të thotë ahireti fitohet në këtë dunja, dhe njeriu në botën tjetër e pret ajo që ai vetë me duart e veta e ka bërë në këtë botë. Pra, nëse mund të shprehemi ashtu, do të korret atje ajo që është mbjell këtu. Ajo që është mbjell këtu, atje do ta korrim atje. Nëse ke bërë mirë, do të gjesh mirë. Nëse ke bërë keq dhe nuk je penduar, do të ta presësh vendimin e Allahu xhaleshanu. Por ne shpresojmë inshallah që të jemi për atyre të cilët do të pendohemi, se nuk ka njerëz që janë pa gabime në këtë botë. Për atë pra thon shkurt edhe qartë, në botën tjetër na pret drejtësia absolute Allahu xhaleshanu, askush nuk duhet të friksohet se Allahu do t'i bëjë të padrejtë, mëshira e Allahut është e madhe, ai fal, edhe shumë gjëra pra do t'ua fal robërve të vet, normalisht, por në parim na pret ajo që e kemi bërë në këtë botë. Atëherë shkojmë me pyetjen e radhës, dhe të kategorizuar në kategorinë e edukimit dhe praktikën. Si mund të mësojmë rinin të ketë besim produktiv? Jo vetëm të besoj, por të krijojë ndryshim përmes besimit.
Këtë mund ta bëjmë, kjo është pjesë shumë e rëndësishme, këtë mund ta bëjmë vetëm me trajnim praktik të besimit në jetën tonë. Dhe këtu a priori pra është obligim realisht edhe i xhamive, qoftë në vendingje, qoftë në edhe këtu në perëndim ku veprojmë ne, që përmes aktiviteteve dhe aksioneve të ndryshme t'ua mësojnë në praktik besimin, si për shembull, tazam, ne këtu që kemi pasur një aksion ka qenë dhurimi i gjakut për njerëzit me nevojë në për xhami. Thot, e mëson të riu se besimtari duhet të kujdeset për tjetrin dhe duhet të ndihmoj tjetrit, edhe në kuptim të shëndetit të tij. Do thot, në këtë formë ti ja tregon edhe e mëson të riu se shiko të dhurosh gjak, pra për të shpëtuar, për të ndihmuar dikujt tjetër është pjesë e besimit po ashtu. Tazam, ndodhen edhe shumë aksione tjera, si për shembull pastrimi i rrugëve, metrit nga xhamit, pastrimi i lagjes atje ku është xhamia. Ti e mëson atë praktikisht ti largoje pengesat nga rruga. Ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra besimi ka 70 e disa dek, më e larta është dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, më e ulta është largimi pengesave nga rruga. Me këtë rast do të kisha thënë edhe diçka, tazam. Një besimtar i vërtet mund të bëje shumë se si të mësoje besimin njerëzve me sjelljen e tij, tazam, edhe nëse kyçet në politikë dhe është besimtar. T'ja për shembull në kampanjë zgjedhore se nuk përdoren fjalë vullgare. T'ja për shembull nëse mban një pozitë për shembull në komunë ose në ministri e kështu me radhë, ose në shkollë ose diku tjetër, se si e udhëheq me sukses institucionin ku ajo është, se si e lufton korrupsionin, se si nuk le të bëhet atij pra malverzime, manipulime, se si i zbaton rregullat ashtu si duhet. Në këtë formë ai e mëson krejt popullin e thonë po, se kjo është njeri fetar, ki nuk e bën atë, nuk e bën të keqen, nuk vepron gabimisht, në atë kuptim, nuk mashtron. Në këtë formë ai e tregon veten e vet. Pra, në përgjithësi, forma më e mirë, ose themi kështu, më efikase e mësimit të besimit nga ana për të rinjt tan është që në praktik, përmes trajnimeve praktike dhe aksioneve konkrete, ne t'ua mësojmë se si duhet të jetë pra besimi. Kjo është vlen edhe për xhami, shikoni tash, se me të vërtetë kjo pjesë është shumë interesante. Tash, ne pretendojmë se ai i cili i frekuenton xhamit është besimtar. Dhe kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për nga ana e jashtë në flasim, se brendësin nuk e di askush. Mirë po, si mund mandej të shpjegohet ajo, nëse shkon ti në një xhami dhe sheh pa pastërti aty, jo e fshirë, nuk e kam fshirë si duhet, ose shumë vendet e lagura, ose vendi ku merret abdes, jo i pastruar, ose tazom gjërat me të cilat e përdoren për ta fshirë abdesin e kështu me radhë, nuk janë të pastra, ose edhe shtrojet në xhami aty nuk janë të pastra, çka mund të themi atëherë? Sa e kemi kuptuar në besimin, a kemi ardhur të falemi. Kuptoni pra? Atëherë duhet të ngritesh, ta marrish fshisën ti fshish, që të shohin njerëzit përreth se me të vërtet duhet ka të fshihet kjo. Edhe të flitet ka njëra anë për pastërtinë, por në të njëjtën kohë dhe të bën veprime konkrete. Ta marrish, për shembull konkrete them, kur marr abdestu tazam te xhamia, çdo herë marr edhe fshihat se poshtë bie ujë. Dhe ata që janë aty shpeshherë më thonë, jo hoxha çfarë ne do ta bëjmë? Jo, tham se unë kam marr abdest, nuk e marr ti abdest këtu. Kuptoni? Edhe ato mandej e shohin dhe vazhdimisht edhe ata, pasi marrin abdest, e marrin edhe e fshin, nuk e lën ashtu, edhe të bëhet ujë sikur duhet ti përveshësh këmbë se nuk mund të hish prej ujit që derdhet aty. Këto janë shembuj praktik se si ne mund t'ua mësojmë besimin të rive. Shkojmë me pyetjen e radhës, cilat janë dhe pengesat kryesore që e bëjnë besimin jo produktiv në kohën moderne, për shembull pasiviteti, formalizmi apo egoizmi e të tjera. Shikoni, para krejt këto mban, por më e madhja apo themelorja është mos njohja e besimit si duhet.
Mosnjohja e besimit, ose njohja e gabuar, në fakt, informatat e gabuara për besimin dhe mosnjohja e besimit bie pastaj edhe në pasivitet, edhe në të gjitha këto faktorët tjerë apo pasojat tjera. Parimisht duhet kuptohet se çka është, duhet mësohet. Por atë dhe Imam Buhariu, kur në sahihun e tij, thot el ilmu qabla al qawli wal amal. Dia para fjalës dhe veprës. Pra dia, njohja e gjërave, para fjalës dhe veprës, para se të flasish dhe të veprosh, duhet të dish, të mësosh. Edhe ilmi është themelor në çdo gjë. Edhe mandej e përmend edhe thënia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije se nuk ka, dije se nuk ka asgjë tjetër përveç Allahut. Dije, pra mësohet, kuptohet drejt, përkufizohet. Thelbi është dija. Nëse e dim si duhet, e kuptojmë si duhet, atëherë inshallah edhe këto elemente tjera apo pasoja tjera i evitojmë. Por nëse nuk e dim si duhet, atëherë edhe krejt këto që u përmendën mbahen, por këto janë plus shtesë për mos kuptimin pastaj ose për një besim jo produktiv, kështu themi, në jetën tonë. Ahmed Gjergjizi shkruan thot Allahu ju shpërbleft në përgjigjen. Agimi Bishi lutet thot Allahu ju zbukuroft shpirtin tënd i nderuar hoxh. Allahu ju shpërbleft që të dy për lutjet tuaja, ju bashkangjitemi në lutjet tuaja dhe ne këtu në studio. Pyetja radhës është si mund të shndrohet adhurimi, pra namazi, agjërimi, sadakaja e tjera në energji që ndikon pozitivisht në produktivitetin ditor. Këto duhet të kuptohen drejt, pra duhet të kuptohet se namazi, agjërimi dhe këto nuk janë veprime të cilat bëhen se Allahu ka nevojë për ato, por këto bëhen që njeriu të edukohet dhe të kalitet. Edhe vetë për në agjerim, për shembull, veçanërisht kur vjen Ramazani, janë ligjëratat e xhallarëve tonë ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush nuk i le men lem yede qaul zur, kush nuk i le fjalët e rrejshme, dëshminë e rrejshme dhe veprimin sipas tyre, dije se Allahu nuk ka nevojë ai ta lënë hajën dhe pijen. Por namazin, Allahu xhaleshanu në Kur'an thot inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Namazi të ndalon nga punët e shëmtuara dhe punët e liga, që do të thot, nëse ty namazi nuk të ndalon nga këto gjëra, dije se ti vetëm formalisht e ke kryer namazin, por nuk e ke kuptuar thelbin e tyre. Çdo gjë kthehet përsëri te kuptimi i drejtë. Pra ta kuptojmë drejt se ta falish namazin, ta agjërosh Ramazanin, kryish haxhin, ta japish zakatin, nuk është se i ndihmon Allahu, se Allahu xhaleshanu nuk ka nevojë për këto gjëra, por këto janë ti ndihmosh vetes tënde. Veten tënde ti mosh. Këto të reflektojnë të ti. Për shembull, duke dhënë zakatin të bësh më fisnik, më bujar, më dordhon, dhe mos të jesh vetjak, mos të jesh njeri dorë shtrënguar, të mësohesh të japish. Duke shkuar në haxh, të bësh njeri i cili u përballon për shembull vështirësive në udhtim, u jep përparësi të tjerëve, veçanërisht kur ka shumë njerëz. Duke e fal namazin, tregosh të jesh i përkushtuar në kryerjen edhe zbatimin e urdhrave të Zotit. Pra në këtë formë ndikojnë këto adhurime në ngritjen e besimtarit në nivele të larta. Dhe pikërisht kuptimi i shpirtit të tyre, i thelbit të tyre, është ajo që kërkon prej nesh Allahu xhaleshanu. Edhe te kurbani për shembull, qartë është e potencuar se nuk arrin as mishi as gjaku, por çka arrin devotshmëria jon. Do thot ajo që ti e zbaton e çon në vend urdhin e Allahu xhaleshanu. Kjo pra është ajo. Në këtë formë, këtë mënyrë detyrat islame apo obligimet islame, adhurimet kanë ndikim pozitiv tek njeriu. Pra çdo gjë kthehet te kuptimi i saktë i mesazhit të tyre. Pse unë falem? Qartë duhet ta kuptoj s'parit, pse unë falem? Pse unë agjeroj? Pse unë e kryej haxhin? A thua Allahu ka nevojë apo unë kam nevojë? Jo, Allahu nuk ka nevojë. Por kam nevojë unë që unë përmes kësaj pra të kalitem, të gdhendem, të
orientohem si duhet dhe ta dëshmoj me vepra, jo vetëm me fjalë, se me të vërtet jam në rrugën e Zotit. Shkojmë me pyetjen e radhës që ka të bëjë me ndikimin personal dhe shoqëror. O që ndëruar, si ndikon besimi produktiv dhe në zhvillimin personal, emocional dhe profesional të një personi? Apo të një besimi? Ai person i cili e ka kuptuar qartë besimin dhe e di se besimi nuk është thjesht informata se ka Zot. Ai në çdo sferë të vete, edhe personalisht në raportet e tij me njerëzit të tjerë, e dëshmon këto. Në sjelljen e tij, në karakterin e tij, në kulturën e tij. Edhe në aspektin profesional, ai për shembull si profesor ose si arsimtar, nuk të jep notë për hatër dhe nuk të shet notë. Si mjek, ai nuk të bën një operacion edhe të marrë, do të thotë, më tepër se sa që kushton, që duhet ta paguash atë normalisht, por rishpet nuk të merr. Ai nëse je tregtar, ai nuk bën mashtrim në tregti. Dhe ai që e kupton kështu besimin, në çdo sferë të jetës së vet, besimi reflekton dhe ai e dëshmon këtë me sjelljen e tij, me karakterin e tij. Nuk lën që ti të kaloj kufit e lejuar edhe në aspektin profesional. Nuk lën që të bëj malverzime, manipulime, mashtrime në profesionin e tij. Po edhe si person, edhe si individ, ai çdo herë pra është i matur dhe në raport me tjerët e tregon me sjelljen e tij se me të vërtet ai është besimtar i denjë. Kemi një koment nga një prej dëgjuesve, është koment komplimentues dhe thotë Allahu ju shpërblet sinqerisht. Bëjmë lutje për këtë mund që bëni dhe këto shpjegime për t'i ofruar xhamatit. Duhet ta vlerësojmë dhe t'i vlerësojmë këto momente. Personalisht po shijoj sikurse të lexoj një libër rreth imanit dhe besimit. Allahu shpërblet filluar. Amin inshallah. A mund të kemi një shoqëri progresive o që ndëruar pa besim produktiv në individet e saj? Shikoni tash ne kur flasim çdo herë kemi për qëllim produktivitetin sipas konceptit ton, sepse zhvillim kanë arritur shoqëri të ndryshme. Kanë arritur duke u përmbajtur rregullave të veta, për shembull perëndimin, kuptimin material ka arritur shumë, por ajo që ne e kërkojmë përmes rregullave ka arritur shumë e radhë. Ajo që ne e kuptojmë këtu është shoqëria jon faktikisht dhe të kuptuarit ton shoqërinë edhe besimin. Pa besim, ktheuni vetëm shikoni do të thotë. Në shoqëri shumica janë musliman faktikisht. Pa besim nuk do të kemi zhvillim asnjëherë. Pa një besim produktiv nuk do të ketë zhvillim asnjëherë. Besimi është baza e çdo gjëre. Krejt këto kriza që jemi ballafaquar ne, krejt këto janë rezultat i besimit. Unë kur e them këtë, nuk e kam për qëllim me zhvillimin dhe me produktivitetin, ndërtimin e ndërtesave të mëdha ose ndërtesave krejt me xham. Shikoni, kjo nuk është kjo ajo që e mendojmë ne me produktivitetin e besimit. Kjo është tjetër gjë. Ne e mendojmë më tepër raportet ndërnjerëzore, atë që ndodhen në shoqëri, sistemin në një shoqëri. Kjo është aty ku shihet faktikisht se kemi kuptuar ne besimin. Çka mund të themi për një vend ku muslimanët luftojnë me njëri tjetrin, grupe të ndryshme muslimane me njëri tjetrin? A mund të themi se ata e kanë kuptuar besimin? A mund të themi se ata e kanë zbatuar atë që e thot besimi? Do të thotë, ku jemi në këtë drejtim? Pra, pa e kuptuar besimin si duhet, ne pra nuk do të mund të esim realisht përpara si besimtar, flas në kontekst të asaj që ne jemi duke biseduar, në kontekst të besimit, në kontekst të islamit, nuk do të mund të esim përpara realisht. Do shkojmë edhe me disa pyetje të fundit që na kanë mbetur, duke mos pasur plan do që të vazhdojmë shumë gjatë të zgjasim. Pyetja është si mund të balancohet besimi me angazhimin në punë, shkencë, ekonomi apo shoqëri, në mënyrë që ai të mos mbetet vetëm në fjalë, por të bëhet nxitës i veprimit. Besimi
është në koordinim me të gjitha këto që u përmendën. Besimi bile është nxitës për shkencë, është nxitës për çdo gjë produktive. Besimi nuk është në kundërshtim me shkencën dhe as në kundërshtim me rendin në shoqëri. Po besimi e kërkon e nxit shkencën, se besimi ka të bëjë me dijen faktikisht. Dhe besimi është ai i cili e shtyj njeriu që të ecë në rrugën e dijes, ti mësoj gjërat, se duke mësuar bësh edhe besimtar më i mirë. Kur nuk e di gjërat, edhe besimin nuk e di si duhet. Pra, besimi është motori, nëse mund të themi ashtu, i cili i shtyj në rrota të lëvizin në çdo drejtim që është produktiv, dhe në çdo gjë që është pozitive, dhe në çdo gjë e cila sjell dobi për njeriu edhe për shoqërinë. Aty praktikisht e kemi pra besimin. Dhe shikoni, nëse kthehemi në jetën e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur kanë besuar, kanë ndruar për 108 vjeçka. Kur kanë besuar, ti e ke Hazreti Omerin, ka thonë, anis shkoje edhe të bëja atentat mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pastaj në rrugë i thonë se more letjat, motra jote do të thot edhe dhëndri yt kanë ndruar fe, sipas atyre, edhe ai shkon, por ndikohet nga leximi i Kuranit dhe ndryshon. Dhe çka ndodhen? Në vend që shkohet boja atentat ndaj pejgamberit, besimi mandej atë e ktheu në mbështetjen më të madh të kauzës. Edhe atëherë i mori muslimanët edhe doli të falen në Qabe, sepse besimi ishte ai i cili e lëvizi atë ka këto ndryshime pozitive. Do të thotë, krejt që ka të bëje me këtë. Çdo gjë që është pozitive, besimi nxit në të, e mbështet atë, e promovon atë. Mirë, do të shkojmë atëherë në pyetjet e fundit që kemi këtu, 3 pyetje të fundit. Nëse nuk kemi ndonjë nga prej komentuesve në të që po na ndjekën drejt për drejt, atëherë shkojmë një herë me pyetjet e mia që kam akumuluar këtu. Kjo ka të bëhet me kategorinë e kësaj e pyetjeve të lidhur me këtë temë që kategorizohen në titullin në pyetjet për kuptimin dhe thelbin e besimit produktiv. Çfarë ne kuptojmë saktësisht me termin besim produktiv? A ka dallim mes besimit të sinqert dhe besimit produktiv? Jo, kjo është besimi i sinqert. Besimi i sinqert prodhon, jep fruta. Pra kjo është. Besimi nëse nuk është i sinqert, nuk mund të jep edhe produkte. Pra nuk mund të jep edhe fruta. Tamam. Atëherë shkojmë me pyetjen e radhës, si mund të matet produktiviteti i besimit të një njeriu në jetën e përditshme? Matet me atë se ai sa vepron në përputhje me besimin. Sa është gjatë ditës të tij në shërbim të kauzës së besimit, në zbatimit të obligimeve fetare që i ka, të marrëdhënieve të mira me njerëzit, të punës që sinqeritetit në punë, përkushtimit në punë, ndalimit, largimit nga gjërat e këqija, largimit nga çdo gjë që është e dëmshme. Pra në këtë formë ai kur vi unë në shtëpi tash, nëse kam arrit t'i ndihmoj dikujt në rrugë, nëse i kam kriju obligimet e mia si besimtar, nëse e kam falendëruar Allahun xhalleshanuhu, nëse i kam hikur haramit, atëherë jam në rregull. Do të thotë atëherë besimi ka reflektuar. Pra në këtë formë matet besimi. Matet me atë unë që e bëj. Me sasinë dhe cilësinë e punëve të cilat unë i bëj gjatë ditës dhe që janë në përputhje me atë që e kërkon feja islamin. Këtë formë matet pra kjo gjë. Po ju dham rastin edhe disa këtu që kemi në panel, nëse jenë të gatshëm këtu në panelin e TikTokut, mund t'i bëjmë pyetje e hoxhës dhe me za. Nëse jo, atëherë shkojmë me pyetjen e radhës.
Cilat janë shenjat që tregojnë se besimi i një personi është aktiv dhe prodhon ndryshim real në jetën e tij dhe të tjerëve? Kur e shohim se ai njeri, për shembull, ka ndryshuar nga periudha e mëparshme, nëse nuk ka qenë në nivelin e dur të besimit, ose nëse shohim se ai vazhdimisht do të thotë është i dalluar në sjelljen e tij, në veprimet e tij, në zbatimin e asaj që lypet prej një muslimani, kjo është shenjë se ai e ka kuptuar besimin si duhet, se është i sinqert në besim dhe ka një besim produktiv. Çdo herë ne themi këtu për nga ana e jashtme, se ne nuk e dim brendësinë asnjëherë, por themi nga ana e jashtme, nga ajo që e shohim, ne vlerësojmë pra se kjo është kështu. Pra nga shenjat, si mund të themi, pra cilat shenja janë ato që ai e zbaton, është ajo që ai e zbaton në jetën e tij. Nga sjellja e tij, karakteri i tij, raportet e tij me njerëzit dhe raportet e tij me Zotin, po ashtu. Lidhur me këto cilat janë gjëra që mund nxjerren nga jeta e Muhamedit alayhis salam, se unë ndaj jetën e tij në dy etapa, para shpalljes dhe pas shpalljes. Kemi ndonjë instancë për shembull nga jeta e tij para shpalljes, pra në 40 vite të parë të jetës së tij, që mund mësojmë diçka nga ai lidhur me temën që e ke sot, sidomos tek pyetja e fundit që ishte domethënë për shenjat që tregojnë se besimi një personi është aktiv dhe prodhon ndryshim. Bëri ndryshim të mëdha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sa ishte para dhe para shpalljes? Po edhe para shpalljes këtë mund ta kuptojmë, për shembull, ai është quajtur El Emin, besniku. Do të thotë si njeri i tillë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se shikoni besnik për shkak se ka qenë njeri i dalluar në shoqëri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pasur status tjetër për njerëzve të tjerë, sepse ai ka qenë i zgjedhur për pejgamber nga ana e Allahut. Për atë nuk mund të matet veprimin, nuk mund të themi se para shpalljes nëse mendojmë si ka ndryshuar pas shpalljes. Te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kjo gjë dallon. Mund për shembull këtu ta krahasojmë Hazreti Omerin, mund ta krahasojmë Hazreti Ebu Bekrin, e tjerët. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai ka qenë i mbrojtur nga Allahu xhaleshanu. Ky është statusi që e kanë pejgamberët faktikisht në këtë drejtim. Edhe para shpalljes ai është njohur si El Emin, njeri besnik, për shkak besnikërisë që ka treguar. Por pra me ardhjen e shpalljes kjo gjë u institucionalizua, nëse mund të themi kështu, pra e mori atë formën zyrtare realisht si pejgamber i Zotit. Përndryshe ai ka qenë nën mbrojtjen e Allahu xhaleshanu dhe nuk mund të themi se ai para shpalljes ka bë gabime, ka bën mëkate dhe ja erdhi shpallja dhe ai më nuk bënte mëkate. Jo, atë ka mbrojë Allahu xhaleshanu edhe para shpalljes. Por shokët e tij mund të merren. Tazam mund të merret edhe djali e Abu Xehlit, i cili kaloi në Islam. I ka humbur syt, pra ja kanë nxjerrur syt në luftë pastaj. Dhe kur e kanë pyetur, more, çka është puna me ty, a më kupton? A nuk ke frikë se njërin ta kanë nxjerrë dhe tjetrin do ta nxjerrin? Pra, thot unë kam luftuar kundër pejgamberit, tash të kem frikë të luftoj në anën e pejgamberit. Shikoni pra, çfarë ndryshimi ka ndodhur. Edhe nuk do të thot nuk ka pas forcë që e ndalen pa marrë parasysh se e ka humb syrin në luftë. E kemi nga ana tjetër Tazam, Ebu Bekri radiallahu anhu, me dhurimin e pasurisë së tij. Që të thot, ai ka grumbulluar para pasuri, Hazreti Osmani po ashtu, dhe kur ka ardhur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, krejt e ka dhënë në rrugë të Allahu xhaleshanu. Dhe këtë e bën vetëm besimi i sinqert, besimi që jep produkte në jetë. Nuk e bën thjesht një informacion se Zoti ekziston edhe kaq. Jo, e bën bindja e thellë dhe përkushtimi i thellë dhe besimi i thellë. Teroq, të falenderoj zemërsisht për këto 1 orë e 10 minuta të plota që
kalove me neve, duke na sqaruar lidhur me do të temën e do të besimit produktiv. Shpresoj se gjithë shikuesit këtu dhe dëgjuesit që na kanë dëgjuar dhe na kanë shikuar nëpërmjet portaleve të ndryshme kanë përfituar shumë nga ky lëqërim dhe do dalin nga ky emision duke mësuar të paktën disa gjëra më tepër se sa që i dinin para se të fillonte emisioni. Përfundimisht, nëse mund disa fjalë shkurta ta përmbledhim temën që kishim, që të bëhet një përfundim i mirë emisionit dhe të na mësohet që të mbajmë mend do të diçka lidhur me këtë temë. Pra Allahu Xhaleshanu në Kur'an na thret me cilësinë e besimit. Na thot ja ayyuhalladhina amanu, o ju besimtar. Dhe kjo thirrje duhet të jetë një thirrje për ne faktikisht, një tregues i qartë, një nxitës që ne të jemi të denjë të përgjigjemi Allahu Xhaleshanu me këtë cilësi. Dhe nuk mund të jemi të denjë të përgjigjemi Allahut me këtë cilësi, pra me cilësinë e besimtarit, përpos nëse ne jemi të sinqert në besim dhe e kuptojmë besimin me forcën e tij për të gjeneruar cilësi pozitive në jetën tonë dhe orientim pozitiv dhe të duhur në jetën tonë. Vetëm atëherë ne mund të përgjigjemi Allahu Xhaleshanu në thirrjen që na bën o ju të cilët keni besuar. Përndryshe pra do të ngelemi me mangësi dhe këto mangësi do të reflektojnë në jetën tonë, edhe si individ, edhe si bashkësi, po edhe si shoqëri. Dhe është Allahu Xhaleshanu që të jemi prej besimtarëve të denjë të tij. Allahu ju shpëbleft të vendit, gjithashtu edhe ju dëgjuesve që na ndoqët deri në fund të emisionit. Duke shpresuar se do t'ju lejmë shëndosh e mirë deri në emisionin e radhës që do t'jetë të shtunën e ardhshme, po me të njëjtën hoqë, pra bashkë me Aliun, në emisionin ton Kandili i ditorisë. Atëherë ju lejmë me përshëndetjen më të bukur islame, edhe një herë selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dhe miru pafshim në emisionin e radhës. Wa alaikum salam për ju atje në studio dhe për gjithë vëllezërit dhe motrat të cilët janë duke na ndjekur.